Mbrëma të gjithë të nderuar shikues, ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion qendror informativ të News 24, fillimisht që njohim me titujt kryesor. Përfundon rinumërimi i votave të Tiranës, gabimet e zbuluara nuk sollën asnjë ndryshim. Ish prokurori Arjan Ndoj dëshmon për atentatin në Shkozet para të akuzuarit Plaren Dervishaj. Krijohet kompania që do të përfaqësojë shtetin në investimin e dhëndrit të Trump në Sazan. Festa e pavarësisë së SBA, Nancy Van Horn, jemi me fat që kemi aleat si Shqipëria. Tërmet me magnitudë 4.1 në Fushkruj ndihet edhe në Tiranë, nuk ka dëme. Kosovë, ultimatumi i gjykatës kushtetuese Kurti fton partitë politike në konsultim. Bisedime me SBA mbi programin bërthamor, Irani pas luftës, diplomacia do ndryshojë. Jemi tani më gjërësish, rinumërimi i votave të qarkut të Tiranës në zgjedhjet e 11 majit ka përfunduar. Rezultati tregoi se dy partitë të mëdha ju ishin shtuar vota. Megjithatë, rinumërimi nuk solli ndryshim të mandateve për partitë politike dhe as ndryshime në listën e hapur të kandidatëve për deputet. Në ditë rinumërim të gjitha votave të qarkut Tiranë nuk prodhuan asnjë ndryshim rezultati. Asnjë surprizë nuk doli nga numërimi i 1207 kutive të votimit, përveç evidentimit të parregullësive në rezultatet për partitë politike dhe kandidatëve për deputet në listat e hapura. Dy partive kryesore, Parti Socialiste dhe Partisë Demokratike, si pasojë e rinumërimit ju hoqën vota, konkretisht 612 vota demokratëve dhe 381 socialistëve. E po ashtu edhe rezultati për kandidatët ndryshoi, por jo aq sa të përmbyste listën e fituesve. Te koalicioni opozitar Jorita Tabakut i ulën 250 vota, Ilir Ali Mehmetit që kërkoi rinumërim i ulën 137 vota, Ilir Metës 54. Në mazhorancë më të prekur nga reduktimi i rezultatit janë Ervin Hoxha me 302 vota, Fatmir Xhafaj me 232, apo Rion Braçe me 171 vota. Për dy antarët e Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve, Ledi Obrau dhe Kolibele, procesi i rinumërimit ishte korrekt dhe transparent. Për aq kohë sa jemi demokraci, transparenca gjithmonë i shërben demokracisë dhe qëllimi i kërkesës tonë ky ka qenë, pra që të bëhet transparencë. Pavarësisht se, siç e kam thënë dhe herë tjera, nuk ka pasur lëvizje të konsiderueshme votash pra që të bëjnë pjesë procesit, është e rëndësishme që po të shohim qëndrimet e disa nga kandidatëve që kanë ndryshuar tashmë pas rihapjes kutive, tregon që kjo i ka shërbyer procesit. Kuptim të transparencës, ndoshta ky proces pati vlerën e vet. Në kuptim të procedurës administrative nuk prodhoi asnjë ndryshim dhe asnjë rezultat. Ai proces e keni ndjekur live dhe ka qenë korrekt dhe ka prodhuar ka prodhuar rezultate në kohë reale me një nivel transparence të vlen të thuhet që ka qenë strapacus, shumë i mundimshëm për ata që e kanë kryer, për stafin e KQZ-s. Nga lëvizjet e votave u ngrit pikpyetja nëse ishin rezultat i gabimeve njerëzore në plotësimin e tabelave të rezultateve nga numëruesit, apo ishim në kushtet e një krimi elektoral. Ledi Obrau, një prej dy antarëve të KAS që kërkoi rinumërimin e votave të Tiranës, është i mendimit se nuk ka pasur tjetërsim të qëllimshëm të votave. Duhet kemi parasysh që procesi ka një numër të konsiderueshëm hallkash, pra verifikim, hedhje në sistem, operatorë që hedhin sistem dhe për shkak të numrit të madh të kandidatëve në Tiranë, ndodhin edhe gabime të tilla nga lodhja, sepse duhet kemi parasysh që është një proces që ka marrë kohë si në KZZ dhe këtu. Të gjitha publike dhe prokuroria ka gjithë mundësinë që të nisë hetimet dhe kryesisht. Duhet të jemi shumë kujdesshëm para se deklarojmë që komisionerët kanë trafikuar apo kanë vjedhur vota, sepse këto kanë qenë gabime në univers, të cilat kur ndodhin në një situatë si kjo e pallatit me kondicioner dhe me orare me dy turne, mendonin në situatën e një qendre numërimi. Pra nuk duhet nxitojmë. Të hënën e javës së ardhshme në të njëjtin ambient do të nisë rinumërimi i 587 kutive të qarkut Fier për të pasuar me rinumërimin e 360 kutive të Durrësit. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi ka miratuar vendimet për shpërndarjen e mandateve për deputet në qarqet Berat, Dibër, Shkodër dhe Vlorë. Sipas vendimit, në qarkun e Beratit, Partia Socialiste fitoi 5 mandate për deputet, ndërsa koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore mori 2 mandate. Në qarkun e Dibrës, socialistët më 11 maj fituan 3 mandate dhe koalicioni opozitar 2 mandate për deputet. Mandatet në qarkun e Shkodrës u ndan 5 për PD-ASHM, 4 mandate për PS
dhe 2 mandate deputetësh për PSD. Me vendim të kryekomisionerit në qarkun Vlorë, socialistët morën 9 mandate deputetësh dhe koalicioni PD-ASHM 3 mandate. KQZ-si kanë mbetur pa shpërndar mandatet në 4 qarqe të tjera: Tiranë, Durrës, Fier dhe Elbasan. Vendimet për këto qarqe do merren vetëm pas përfundimit të proceseve ankimore. Lideri i opozitës Sali Berisha hedh dyshime se të paktën 12 kuti votimi në qarkun e Elbasanit janë ndërruar. Këto deklarata kreu i PD-s i bën pasi janë verifikuar proces verbalet e qendrave të votimit. Akuza Berisha hodhi edhe ndaj Ramës, të cilin akuzoi se në samitin e NATO-s shkoi me charter duke paguar 35.000 euro për një fluturim. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha denoncon se ka dyshime të arsyeshme se në Elbasan në 12 qendra votimi ka ndodhur krime të rënda elektorale deri edhe në ndryshimin e kutive të votimit. Në këtë kuti mungojnë vullat që vullosin komisioner. E kuptoni vetë se kjo kuti s'ka të bëjë me komisioner, ka të bëjë me patronazhistët. Mungon shiriti përmbledhës i votuesve gjeneruar nga pajisja pej. Këto 2 gjetje tregojnë se kutia e qendrës votimit 2251 nuk është kutia në të cilën është votuar. Sipas tij, kjo e shpjegon arsyen se si disa individë pa njohur arritën të marrin rreth 130.000 vota për Partinë Socialiste. Këto janë element të cilë tregojnë se si Arken Balla, Sara Mile, Besa Spaho, Ami Durmishi morën 130.000 vota, deputet të karteleve. Shefi i Selis Blu akuzoi Altin Dumanin dhe ju përgjigj deklaratës së tij se denoncimet për krimet zgjedhore nuk kanë qenë të plota, duke deklaruar se ai është në mbrojtje të krimeve elektorale të Edi Ramës. 36.000 euro merr Elri Fuga, avionin në dispozicion për Edi dhe Linda Ramen. Në një kohë kur 18% e fëmijëve në Shqipëri nuk kanë 3 vakte ushqim në ditë. Për mua është abuzim ekstrem me pushtetin. Me Hollandën, Belgjikën ka disa linja të lira çdo ditë dhe Ramaduro me zonjën e tij mund të udhëtonin dhe me 40-50 euro biletën dhe të paguonin dhe diçka tjetër më shumë si preferencë apo si quhet. Por nuk mundoj, duhet avionin në dispozicion. Berisha tha se kryeministri Rama ka përdorur charter për të marrë pjesë në samitin e NATO-s. Me gjysmyk të Altin Troplinit nuk ka asgjë të qartë. Po sa herë denoncoi kartelin Troplini opozita, sa herë denoncoi Gysagasin opozita, sa kohë mbajti në xhep mandatin e arrestit Altin Troplini për Troplinët. Besoj se farsa elektorale e Xhveshi Lakuriqi Altin Troplini tregoi se ai është ortak, komplis në këtë krim të shëmtuar elektoral. Lideri i opozitës shtoi se Edi Rama ndërkombëtarisht po njihet si Ramaduro i Europës. Deputeti i PD-s Flamur Noka u paraqit sot në prokurorinë e posaçme, ku qëndroi për rreth 1 orë. Në dalje ai tha se ishte thirrur për denoncimet që ka bërë lidhur me krimet zgjedhore. Unë isha i thirrur nga skapi për çështjen e denoncimeve që kemi bërë në fushat elektorale. Dhe task forca e cila u ngrit për të hetuar krimin elektoral na rezulton që vdiq pa u ngritur akoma. Deri tani krimi elektoral që na u premtua se në janar të 2025-s do të fillonte ndëshkimin ndaj tij, sot është duke i bërë kashillik edhe godinës së skapit, është sot krimi elektoral i institucionalizuar më shumë se kurrë, dhe sot krimi elektoral është ai që ka vendos fatin e votës së shqiptarëve. Konstatova që, dhe po jo them, që task forca elektorale për krimin zgjedhor kishte vdekur atë ditë që ishte krijuar. Zoti Noka, prokuroria e posaçme ju ka dërguar të paktën 2 shkresa dhe kërkon informacion nga ana juaj, meqense se jeni firmëtari i kontratës lobuese me një kompani në Shtetet e Bashkuara dhe kërkon informacion. A jeni përgjigjur ju prokurorisë dhe a keni vënë në dispozicion të gjitha materialet sikurse parashikohet nga ligji? Ne jemi Parti Demokratike Klot. Jemi forcë demokratike transparente absolutisht dhe çdo gjë ja kemi vënë në dispozicion.
transparenca është ajo që ne na karakterizon në mënyrë absolute. S'kemi asgjë për të fshehur, çdo gjë është ligjore, kështu që s'kemi çfarë themi më shumë. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka mbyllur hetimet e ka dërguar për gjykim 2 persona në akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Më konkretisht, SPAK ka vënë në akuzë Pandeli Bozhën për korrupsion aktiv në zgjedhje dhe Vladimir Lushkaj për korrupsion pasiv në zgjedhje. Nga kyqyrja e pamjeve filmike dhe veprimet procedurale është dokumentuar një episod i datës 8 maj 2025 rreth orës 10, kur shtetasi Pandeli Bozha ka shkuar në banesën e shtetasit Vladimir Lushkaj. Në këtë takim, Pandeli Bozha i ka futur në xhep një kartë monedhë dhe i ka treguar një fletë të ngjashme me atë të votimit, duke i sugjeruar emrin e vajzës së tij, Limonera Bozha, për ta votuar. Pas marrjes në pyetje, shtetasi Vladimir Lushkaj ka dorëzuar pranë oficerëve të policisë gjyqësore kartë monedhën dhe një fletë të ngjashme me atë të votimit, ku emri i kandidatit për deputet ishte theksuar me ngjyrë portokalli. Këto materiale janë sekuestruar si prova në kuadër të këtij procedimi penal. Vjeme të tjera informacione, ish prokurori i Durrësit Arjan Doi u përball në gjykat me të akuzuarin kryesor për atentatin ndaj tij në Shkozet, Plaren Dervishajn. Arjan Doi këmbgulis është goditur për shkak të detyrës si prokuror pasi nuk ka patur probleme dhe nuk i ka borxh askujt. Ish prokurori i Durrësit Arjan Doi u përball në gjykatën e posaçme me Plaren Dervishajn, njeriu që akuzohet si urdhëruesi i atentatit pas ditën e 1 nëntorit 2019 e mbikalimi i Shkozetit, me 1 të vrarë dhe 2 të plagosur. Në ngjarje mbeti i vrarë Andi Maloku, shoferi i ish prokurorit, ndërsa u plagos Doi dhe miku i tij Aleksandër Laho, alias Pëllu Muaremi, i njohur si Rumi. Në seancën e së martës, Doi u përball në sallën e gjyqit me të akuzuarin kryesor dhe rrëfeu detajet e atentatit. Arjan Doi tha se u nis drejt Tiranës pasi drekoi me disa miq në një lokal në Durrës, automjetin me të cilin po udhëtonte. E drejtonte Andi Maloku, për të cilin tha se e kishte marrë në punë 1 muaj para ngjarjes. Në kthim drejt Tiranës, kur u afruam te mbikalimi, filluan të shtënat. Ishin të shtëna nga 2 armë. Plumbat vinin nga pas, por jo me breshëri. Makina u ngadalsua nga i ndjeri. Vetëm 3 minuta kam qenë koshient. Momentin kur hapa derën, Andi ndjes past ra. Unë jam rrëzuar në tokë pasi dola nga makina. Isha pa ndjenja 6-7 minuta dhe e kam parë veten në spital. Ai tha se nuk ka dieni se kush e ka qelluar, pasi kur nuk ka patur problem dhe si ka borxh njeriu. Fizikisht njoh vetëm këtë njeriu këtu, Plaren Dervishaj. Kam qenë në një takim një herë me një avokat. Unë motivin dua të di. Doi u ndal dhe deklaratat e bëra nga kryeministri Edi Rama dhe ish-zëvendës kryeministri Erion Braçi në emër dhe adresë të tij. I vetmi shqetësimi im i ka qenë nga kryeministri, ish-zëvendës kryeministri, që kanë bërë deklarata publike për mua dhe për vettinkun e famshëm, sepse mendoja që mund të vinin në operacionalen ose të më bënin presion me vettinkun. Doi sqaroi se me Aleksandër Lahon nuk ka patur më takim që nga ajo ngjarje, ndërsa me Genci Malokun, babain e të ndjerit Andi Maloku, tha se ka marrëdhënie normale. Doi këmbënguli se është goditur për shkak të detyrës si prokuror, pasi automjeti i tij është lehtësisht i identifikueshëm, ndërsa gjatë seancës Doi replikoi edhe me Plaren Dervishajn. I vetmi konflikt që ti ke pasur, thua ka qenë ai me kryeministrin dhe ish-zëvendës kryeministrin Erion Braçi. Sipas teje, nuk ka arsye, nuk njehemi, nuk kemi konflikte. A ke informacione ti që unë kam dhënë porosin për të vrarë? Mos e ka marrë porosin nga Erion Braçi? Kam dëgjuar shumë për ty, edhe nga shtypi, por këto të dëgjuarat i marr me rezerva. Unë po të shoh në sy. Në sy të shoh dhe unë. I pandeuri i tha se zota falte kurrë nëse kishte gisht në atentatin ndaj tij. Ngjarje ndodhur 4 muaj përpara ngjarjes së ndodhur te mbikalimi i Shkozetit. Ti kujton se po të kesh gisht tek ai atentati im, do të fal. Cilin atentat? Atentatin tim ka ndodhur një 4 muaj para teje. Unë kam ardhur për atentatin tim, jo tëndin. Për ngjarjen te mbikalimi i Shkozetit është dënuar me burgim të përjetshëm Redian Raja në cilësinë e ekzekutorit, ndërsa me 35 vite burg, bashkëpunëtori i tij Ariol Halilaj. Gjykata e lartë ka hedhur poshtë rekursin e bërë nga Ajola Xoza për heqjen e sekuestros së vendosur nga apeli i posaçëm ndaj vilës në Qerret. Vendosëm mospranimin e rekursit të paraqitur nga ankuesit shtetësia Ajola Xoza, shoqëria Partners Law SHPK dhe shoqëria Ava Studio kundër vendimit të apelit të GKK,
thuhet në vendimin e gjykatës së lartë. Ajola Xoxha akuzohet për kryerjen e veprave penale të korrupsionit pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor, kryer në bashkëpunim, pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, refuzimi për deklarimin, mosdeklarimi, fshehja ose deklarimi i rremi pasurive, interesave privat të personave të zgjedhur dhe nënpunësve publik ose i çdo personi tjetër që ka detyrimin ligjor për deklarim. Ajo është në masën detyrim paraqitje dhe po hetohet në të njëjtën dosje me bashkëshortin e saj Erion Veliaj, kryebashkiak i Tiranës, i arrestuar në 10 shkurt. Emisioni Veting në News 24 denoncoi tenderat abuziv në qytetin e Përmetit. Përveç institucioneve që abuzojnë me tenderat, ku kompanit fituese janë të lidhura me zyrtar lokal, një tjetër shqetësim për banorët është landfilli i Piskovës i ndërtuar pranë parkut kombëtar dhe afër zonave të banuara. Banorët thonë se përveç ndotjes masive të ajrit, nga djegja e mbeturinave, landfilli ndot edhe ujin e pishëm. Ata i bëjnë thirrje spak të hetojë. Emisioni Veting zbardh një skem të gjerë korrupsioni në Bashkinë e Përmetit ku tenderat publik shndërrohen në mjet pasurimi për individ të lidhur me pushtetin. Qindra milion lek për ushqimin e fëmijëve në çerdhe dhe kopshte përfundojnë në vakte të varfëra. Tenderat fitohen nga kompani të lidhura me zyrtar lokal apo me botën e krimit përmes kualifikimeve të dyshimta të ofertave të tjera. Në një rast ekstrem, shkolla Sami Frashi humbet hapësirën e saj të gjelbër për t'i lënë vend një ndërtimi për turizmin mbi një monument natyror të mbrojtur. Landfilli i Piskovës, i ndërtuar pranë parkut kombëtar dhe afër zonave të banuara, shndërrohet në një grop vdekjeje sipas banorëve të Piskovës. Ujërat që dalin nga landfilli rrjedhin drejt lumit Lenic dhe përfundojnë në Vjos. Një nga banorët e këtij fshati shprehet se ujërat që dalin nga landfilli ndotin edhe ujin e pishëm të fshatit. Nuk menaxhohen siç duhen. Ajo ndërtesa atje është bërë kot fare sa për të dukur. Ajo nuk pastron ujin e ndotur të terave. E tërë dhumrat vjen në lumit, nga lumita vjen uji pishëm në Vjos. Kur them që kemi hall, kemi vërtet hall. Vendodhi atyre përshojnë nga ujrat kur vinë, e marrin me rrjedh sepse janë mbi shtratën e lumit, kur ne në mbi shtratën e lumit Vjos kemi ujësjellsin. Kontrolli i lartë i shtetit ka evidentuar shkelje në procedura dhe në funksionimin e landfillit, ndërkohë në tenderat të tjerë si ai për shkollën Sami Frashi dhe ndriçimin publik, zbulohet një model sistematik manipulimi dhe shpërdorimi fondesh. Punonjës bashkie rezultojnë ortak me kompani që fitojnë tenderat, ndërtimet kryen pa leje dhe mbi zona të mbrojtura. I bëj thirrje zoti Altin Tumani. Na ndihmoti vjeshëriti bollhollën, po bëhet genocid ndaj popullat. Edhe të jetohet të mos jeti më pjera se na vran keq jetën, po bëhet genocid. Vazhdimisht mbeturinat që hidhen në këtë landfill digjen duke bërë që tymi të përhapet në një perimetër mjaft të gjerë nëpër fshatrat përreth. Në vend që kjo zonë të zhvillojë, që këtu është djepi dijes, rrugë e Frashit, Bredi Topës, në vend të investohet, të marrim zhvillime ekonomike të tjera, këta po na vrasin. Problemi i madh për tërë komunitetin, tërë luginën tonë këtu. Jo vetëm në fshatin Piskov, po tërë luginën, nga Përmeti deri në Ngërcyrë. Nuk futesh dot në Piskov kur vje flaka, po në gjithë luginën. Nga Përmeti në Ngërcyrë e mbush këta. Një 10-15 ditësh, deri në orën 1 nuk shikosh as gjikafsh, as diell. Hapja e këtij landfilli është bërë para 4 vitesh, ndërsa është ndërtuar ngjitur me shtratin e lumit Lenic dhe e rrugës që të dërgon tek teqeja e Baba Aliut, Ali Postivan, një vend që frekuentohet jo vetëm nga banorët e zonës, por edhe turistët. Ky landfill është ndërtuar vetëm 92 metra larg zonës së mbrojtur të Hotovës. Ndonse lugina e Vjosës mban statusin park kombëtar dhe UNESCO ka dhënë rekomandimin zyrtar që të shpallet rezervat biosfere, ndotja nga mbetjet hidrokarbure vijon në mënyrë të pandërprer. Rrjedhjet e naftës kanë ardhur nga puset e dekantimit të kompanisë publike Alpetrol. Vjosa e njohur si lumi i fundit i egër në Europë u shpall park kombëtar nga qeveria shqiptare në mars të vitit 2023, por pavarësisht statusit të ri të mbrojtjes, degët e Vjosës dhe vetëllumi mbeten viktima të vazhdueshme të ndotjes nga hidrokarburet që nxirren nga fushat përreth saj. Rrjedhjet e naftës nga puset e dekantimit të kompanisë publike Alpetrol vijojnë edhe pas shpalljes së saj si park kombëtar. Ditët e fundit, ndotjen e Vjosës e ka dokumentuar fotografi dhe aktivisti i River Watch, Joshua David Lim, përmes një videoje të publikuar në rrjetet e tij sociale, i cili e përshkruan këtë pjesë të Vjosës si një lum të vdekur ku asgjë nuk mbijeton.
Pamjet janë filmuar në afërsi të Poçemit në Mallakastër, aty ku ndodhet fusha burimore naftëmbajtëse Gorisht Koçul, që administrohet nga kompania Alpetrol. Nafta e Gorishtit vërshon nga stacioni në Vjos pasi i bashkohet poroi të madh të mërtirajt. Lumi i Vjosës rrjedh nga malet e Pindit në Greqi dhe derdhet në detin Adriatik. Sipas shkencëtarëve, lugina e Vjosës përbën një habitat për shumë gjallësa që janë shumë të ralla ose janë zhdukur fare nga lumenjtë e tjerë të Evropës. Në prill të 2017, si pjesë e përpjekjeve për të siguruar mbrojtje për lumin, rreth 30 shkencëtarë nga 4 vende europiane studiuan për një javë biodiversitetin e luginës së Vjosës, duke regjistruar 300 lloje gjallësash të ndryshme, përfshirë 41 lloje speciesh që janë gjetur për herë të parë në Shqipëri, si dhe një lloj peshku të ri dhe një insekt ujor të panjohur më parë për shkencën. Pikërisht për shkak të kësaj pasurie dhe pas një fushate të gjatë ndërkombëtare me vendim të marsit 2023, Këshilli Kombëtar i Territorit e shpalli Vjosën park kombëtar. UNESCO ka dhënë rekomandim zyrtar që lugina e Vjosës të shpallet rezervat biosfere, përgjigjja e së cilës pritet të jepet në shtator. Por mbrojtja në letra nuk është e mjaftueshme dhe derdhjet e naftës në porrejt e lumit e cënojnë të gjithë habitatin. Qeveria shqiptare krijoi kompaninë shtetërore e cila do të përfaqësojë shtetin në ortakërinë në resortin e Xharet Kashner në Sazan. Kompania regjistruar një ditë më parë në QKB do të ketë të drejtën të planifikojë, projektojë dhe zbatojë projekte ndërtimore. Shqipëria do të jetë aksionere në resortin turistik që do të ndërtohet në Sazan nga Xharet Kashner. Qeveria shqiptare ka krijuar kompaninë shtetërore e cila do të përfaqësojë shtetin për ortakërinë në këtë resort. Në Qendrën Kombëtare të Biznesit, një ditë më parë, është regjistruar shoqëria aksionere Albanian State Development and Real Estate. Objekti i kësaj shoqërie do të jetë pjesëmarrja si përfaqësues i shtetit në partneritete apo investime strategjike, lidhur me projektin e investimit të resortit turistik Ishulli i Sazanit, apo çdo projekt tjetër të autorizuar nga korporata investimeve. Kapitali i shoqërisë është 50 milion lekë të zotëruara 100% nga korporata investimeve shqiptare. Krijimi i shoqërisë do të përfaqësojë shtetin në projektin me një vlerë të parashikuar investimi prej 1.4 miliardë eurosh, që synon ndërtimin në një marine turistike, rezidencash elitare, zonë gastronomike dhe akomodimin në një sipërfaqe prej 45 hektarësh në 8% të ishullit. Komiteti i Investimeve Strategjike i dha statusin investitor strategjik kompanisë lidhur me Xharet Kashner për ndërtimin në një resorti turistik në ishullin e Sazanit. Vendimi mor në 30 dhjetor duke pranuar propozimin e kompanisë Atlantic Incubation Partners LLC, duke parashikuar një investim për 1.4 miliardë eurosh. Planet për ndërtimin e një resorti turistik luksoz në Sazan dhe një tjetri në Zvërnec nga Xharet Kashner dhe kompanitë e lidhura me të u bën publike në fillim të vitit 2024. Publikimi i kompanisë shtetërore që do të hyjë ortake në resortin e Sazanit përkon me vizitën e vajzës së presidentit Donald Trump, Ivana Trump, si dhe bashkëshortit të saj Xharet Kashner, të cilët një ditë më parë ishin për një vizitë në Vlorë. 249 vjetori i pavarësisë SBA dhe 250 vjetori i krijimit të ushtrisë dhe marinës amerikane u kremtuan në një ceremoni festive në Tiranë. E dërguara me punë SBA Nancy Van Horn, ta se falë sakrificës shumë amerikanëve dhe aleatëve në vite, sot festojnë të lirë dhe jetojmë në një botë më të sigurt. Në një ceremoni festive në praninë e personaliteteve zyrtarëve të shumtë dhe diplomatëve të akredituar në Tiranë, Ambasada e Shteteve të Bashkuara ka kremtuar 249 vjetorin e pavarësisë. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Nancy Van Horn, tha se amerikanët nderojnë 4 korrikun e 1776-ës, ditën e nënshkrimit të Deklaratës së Pavarësisë. Sipas diplomates amerikane, në këtë ditë kremtohet edhe 250 vjetori i themelimit të ushtrisë dhe marinës amerikane. As President Trump said while celebrating this milestone a few weeks ago, Siç tha presidenti Trump gjatë festimit të këtij guri kilometrik në Washington disa javë më parë, në atë ditë liria mori mburojën e saj dhe pavarësia mori shpatën e saj. Ata patriotë të ushtrisë së parë në revolucionin amerikan luftuan kundër një armiku të frikshëm dhe mundësive të pafavorshme, por ishin të armatosur me një kauzë të drejtë. Gjatë 2 shekujve e gjysmë të fundit, udhëheqësia amerikane ka shtruar rrugën për një botë më të lirë, më paqësore dhe më të begatë, por nuk mund ta bëjmë këtë të vetëm. Tashmë udhëheqësit tanë janë duke u kthyer në shtëpi nga samiti i NATO-s, ku aleatët u zotuan të investojnë 5% të PBB-s së tyre çdo vit për kërkesat bazë të mbrojtjes.
Diplomatja e Shteteve të Bashkuara u ndal tek rëndësia që ka për Washingtonin bashkëpunimi me aleatët, ndërsa theksoi se fal sakrificave të shumë amerikanëve dhe aleatëve në vite, sot mund të jetojmë në liri. It's thanks to the sacrifice of so many Americans and allies that we can gather here tonight. Fal sakrificës së kaq shumë amerikanëve dhe aleatëve mund të mblidhemi sonte për të festuar liritë tona. Ne mund të rrisim fëmijët tanë të sigurt për një të ardhme ku ata do të gëzojnë ato të drejta të patjetërsueshme, të përjetësuara në Deklaratën e Pavarësisë, nënshkruar 249 vjet më parë, jeta, liria dhe kërkimi i lumturisë. Gjatë ceremonisë festive për pavarësinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përshëndeti dhe shefi i përgjithshëm i forcave të armatosura të Shqipërisë, General Arben Kingji. Dua të shpreh një njohje më të sinqertë për mbështetjen e jashtëzakonshme që SBA-ja ka dhënë për Shqipërinë, sidomos në momentet më të rëndësishme të historisë sonë të re, në rrugën e anëtarësimit në NATO, në proceset e transformimit demokratik dhe modernizimit të institucioneve tona të sigurisë dhe mbrojtjes. Partneriteti i fortë Shqipëri-SBA ka njohur vetëm progresin e dimensioneve të reja, nga nxitja e bashkëpunimit ekonomik dhe diplomatik në Ballkanin Perëndimor, të thedhimi i bashkëpunimit në mbrojtje, luftën kundër terrorizmit dhe mbështetjen e palëkundur për sigurinë dhe pavarësinë e Kosovës. Një sasi tritoli shpërtheu gjatë natës në një dyqan në fshatin Dervend të Fushkrujës. Lënda plasës se ishte vendosur në hyrje të një dyqani ku përpunohen dhe tregtohen produkte të mishit. Në pronësi të 30 vjeçarit Donald Luka, policia e Krujës bëri të ditur se nga shpërthimi ka patur vetëm dëm me materiale. Grupi hetimor ka sekuestruar kamerat e sigurisë përreth këtij biznesi për të identifikuar dhe gjurmuar autorët, si dëshmar në pyetje pronari i dyqanit Donald Luka, i cili ka deklaruar se nuk dyshon tek askush për këtë ngjarje. 30 vjeçari rezulton një emër i njohur për policin, pasi në mars të vitit 2022 është akuzuar së bashku me vëllain e tij se kanë dhunuar një person në afërsi të urës së Gjollës në Fushkruj. Megjithatë, sipas hetimeve paraprake, ngjarja e vitit 2022 nuk ka lidhje me tritolin e vendosur sot në Fushkruj. Dy lëkundje të forta tërmeti janë ndjerë mëngjesin e sotëm në vendin tonë. Sipas të dhënave nga Qendra Europiane Mesdhetare e Tërmeteve (EMSC), lëkundja e parë ishte me magnitudë 4.1 sipas shkallës Richter. Ndërkohë, lëkundjet kanë zgjatur disa sekonda dhe janë ndjerë në Tiranë dhe në zonën e Fushkrujës, ku edhe ka patur epiqendrën me thellësi 5 kilometra. Goditja e parë u shoqërua edhe me një pasgoditje tjetër, duke shkaktuar panik tek banorët. Në qarkun e Elbasanit, burimet ujore të zonave malore dhe puset që nuk janë subjekti kontrollit të rregullt nga ndërmarrja ujësiellës kanalizimeve përbëjnë një shqetësim serioz për shëndetin e konsumatorëve. Prefekti i qarkut Elbasan, Ilir Betja, thotë se një bashkëpunim mes institucioneve shtetërore, bizneseve dhe komunitetit është jetik për të parandaluar përhapjen e sëmundjeve infektive përmes ujit. Burimet ujore të zonave malore dhe puset në qarkun e Elbasanit, që nuk janë subjekti kontrollit të rregullt nga ndërmarrja e ujësiellës kanalizimeve, përbën një shqetësim serioz për shëndetin e konsumatorëve. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor ka ngritur alarmin për mungesën e monitorimit të rregullt të burimeve natyrore të ujit, të cilat në mungesë të kontrollit sanitar mund të jenë të kontaminuara me substanca të rrezikshme për shëndetin. Prefekti i qarkut Elbasani, Ilir Betja, thekson se një nga problemet më të mëdha lidhet me përdorimin e ujit të puseve për konsum nga banorët, pa pasur një certifikat që garanton cilësinë e ujit. Po ju përmendni vetëm burimet ujore natyrore, po ne kemi kushtëdijse sa fshatra që përdorin puse, po dhe në qytet përdorin puse. Kjo është pak më problematike, sepse në pusë është pak më e vështirë të kontrollosh cilësinë e ujit, duke qenë se ai mund të përzihet edhe me rryma të tjera, kullesa të tjera që ka zona, të cilat jo gjithmonë janë ujëra shiu ose ujëra të bardha, po mund të jenë edhe ujëra industriale që filtrojnë, mund të jenë edhe ujëra zeza që filtrojnë. Pra, është një problem permanent, bëhet shumë më i jashtëm kur rriten dhe temperaturat. Banorët shpesh përdorin për konsum në mënyrë të pakontrolluar edhe ujin e rezervuarve, të cilët janë ndërtuar kryesisht për vaditje të tokave bujqësore. Prefekti Betja thotë se do të kryhen disa analiza për të evidentuar cilësinë reale të ujrave në rezervuar, për të parë nëse janë të përshtatshëm për konsum. Rezervuarët që ne përdorim, që janë basene ujore të krijuara, të cilat përdoren qoftë për vaditje, qoftë për qëllime të tjera, në zonat ku ato janë. Dhe ne tani kemi ndërmarrë një projekt për monitorimin e ujrave dhe ne jemi duke monitoruar disa prej tyre. Një është grupi i liçeneve të Funarit, i cili
nëse do të rezultojë me cilësi shumë të lartë uji, do mund të përdoret dhe për qëllime të tjera. Prefekti i qarkut Elbasan thot se një bashkëpunim mes institucioneve shtetërore, bizneseve dhe komunitetit është etik për të parandaluar përhapjen e sëmundjeve dhe për të garantuar një zhvillim të qëndrueshëm të turizmit në këto zona. Një zjarri për masave të mëdha përfshiu kodrat e Ksamilit mbrëmjen e sejnte. Situata më alarmante u paraqit në vendin e quajtur Pema e Thatë, kundër hyrja me automjete zjarfikse ishte pamundur për shkak të terrenit të thyer. Përrjedhoi për të parandaluar përhapjen e flakëve drejt banesave u ndërhy nga ajri me helikopter. Në ndihmë të zjarfiksëve shkuan edhe banorë të Ksamilit, të cilët punuan me mjete rrethanore. Zjarri u vu në kontroll gjatë mesnatës, ndërsa u angazhuan 4 automjete dhe 2 autobot uji. Këtë të premte në Greqi, temperaturat i kaluan 40 gradë Celsius, teksa autoritetet këshilluan qytetarët të qëndrojnë në shtëpi. Në Athinë, autoritetet ngritën disa qendra me ajër të kondicionuar për të ardhur në ndihmë qytetarëve dhe turistëve. Brigada e zjarfikësve tha se ishte në gatishmëri dhe paralajmëroi për një rrezik të lartë zjarresh në Greqinë qendrore dhe ato jugore. Këtë të premte në Greqi, temperaturat i kaluan 40 gradë Celsius në valën e parë të nxehtit veror në vend, me autoritetet që këshilluan publikun të qëndrojnë në shtëpi. Në zonën e Akropolit në Athinë, 10 turistë i rezistuan vapës me ndihmën e ventilatorëve dhe çadrave, ndërsa qendrat me ajër të kondicionuar u vu në dispozicion të publikut për të gjetur strehim deri në mbrëmje. Për të përballur me temperaturat shumë të larta, Bashkia e Athinës hapi 7 qendra komunitare në kryeqytet, të cilat do të funksionojnë nga ora 9 të mëngjesit deri në orën 9 të mbrëmjes, dhe ne pranojmë grek dhe turistë të cilët vinë këtu dhe kanë nevojë për një pushim nga temperaturat shumë të larta, theksuan zyrtarët e Bashkisë së Athinës. Autoritetet greke ngritën një linjë telefonike për kudo që kërkonte këshilla mjekësore për shkak të vapës. Ata gjithashtu këshilluan banorët të qëndrojnë të hidratuar, të shmangin alkoolin dhe të kufizojnë lëvizjet e tyre. Autoritetet greke gjithashtu ndaluan punën në ambiente të jashtme për stafin e shpërndarjes nga ora 9 deri në orën 14 dhe inkurajuan punën në distancë. Brigada e zjarfikësve tha se ishte në gatishmëri dhe paralajmëroi për një rrezik të lartë zjarresh në Greqinë qendrore dhe jugore. Të njëjtën një zjarr në një qytet bregdetar në jug të Athinës dëmtoi disa shtëpi. Meteorologët thanë se temperaturat mund të fillojnë të ulen gjatë fundjavës. Greqia shpesh ka përjetuar sezone të nxehta dhe të thata verore, por valët e nxehtësisë më të gjata dhe më të rënda kanë qenë më të shpeshta vitet e fundit, së bashku me zjarret në mes të një klime në ndryshim. Vjojmë informacionet në rajon, deputetët kanë rënë dakord ta shtynë vazhdimin e sotëm të seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës për të dielën më 29 qershor pas vendimit të gjykatës kushtetuese për të përmbyllur konstituimin e Kuvendit brenda 30 ditëve. Kryesuesi i seancës konstituive, Avni Dehari, tha se ky vendim u mor pas një takimi konsultues mes tij dhe përfaqësuesve të të gjitha partive parlamentare dhe pas ftesës që lideri i lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti i bëri krerëve të partive të tjera parlamentare për një takim të shtunën në përpjekje për të gjetur një marrëveshje politike. Kryetari i nismës social-demokrate Fatmir Limaj është shprehur se do të shkojë në takim me Albin Kurtin dhe se nuk mund të ketë rrugdalje tjetër përpos bashkëpunimit mes partive politike. Edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj tha se bashkëpunimi mes forcave politike është i domosdoshëm për të arritur deri te konstituimi i Kuvendit. Ndërkohë kandidati i lëvizjes Vetëvendosje për kryetare të Kuvendit të Kosovës, Albulena Haxhiu, është zotuar se do të tërhiqet nëse deputetët nuk e votojnë në votim të fshehtë, teksa bëri thirrje që të votohet për formimin e një komisioni për votim të fshehtë për kryeparlamentar. Pas zgjedhjeve parlamentare të nëntëshkurtit, Kosova vijon të jetë pa institucione të reja. Kjo bën që Kosova të përballet me probleme politike dhe financiare, duke rrezikuar kështu humbjen e 230 milion eurove. Kosova vazhdon të jetë pa institucione të reja, 4 muaj pas mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare më nëntëshkurt. Vonesat në formimin e institucioneve të reja i shkaktojnë Kosovës probleme politike dhe financiare. Për shembull, në mungesë të ratifikimit të marrëveshjeve ndërkombëtare me Bankën Botërore, Kosova po rrezikon humbjen e 230 milion eurove, njofton Radio Europa e Lirë. Një pjesë e marrëveshjeve në vlerë 130 milion euro
janë zvarritur që prej vitit 2024, ndërsa të tjerat në vlerë 100 milion euro janë marrëveshjet e reja. Kosova rrezikon të humbas të ardhura edhe nga plani i rritjes së Bashkimit Evropian, nëse nuk ratifikon marrëveshjen në kuvend. Kriza politike po reflektohet edhe në vonesa për integrimin e Kosovës në struktura ndërkombëtare, pasi qeveria aktuale në detyrë nuk ka legjitimitet për të marrë vendime të rëndësishme strategjike në emër të Kosovës. Gjithashtu, procesi i dialogut me Serbinë mund të mbetet në vend numero, ashtu sikurse synimi për antarësim në Këshillin e Europës, pasi në mungesë të institucioneve kompetente, gjykatës kushtetuese nuk po i dorëzohet për shqyrtim drafti për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe si kusht për antarësim. Vjo me lajmet nga bota, gjykata e lartë e SBA-s lëshoi një vendim me 6 vota pro dhe 3 kundër që do të kufizojë fuqinë e gjyqtarëve për të bllokuar urdhrat ekzekutive të presidentit Donald Trump në të gjithë vendin. Kjo do të ndikojë direkt te vendimi i Trump për të mos lejuar më që fëmijët e lindur në SBA nga prindër jo amerikan të marrin menjëherë shtetësinë. Trump e quajti vendimi një fitore gjigande. Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara lejoi administratën e presidentit Donald Trump që të ndërmarrë hapa për zbatimin e propozimit për t'i dhënë fund shtetësisë sipas të drejtës së lindjes. Ky vendim konsiderohet një fitore për presidentin republikan, i cili është ankuar se gjykatësit e gjykatave më të ulta kanë bllokuar agjendën e tij përmes lëshimit të urdhrave ndalues. Administrata Trump ka argumentuar se fëmijët e lindur nga persona që nuk janë shtetas amerikan nuk janë në jurisdiksionin e SBA-s, shprehje e cila gjendet në amendamentin e 14 dhe prandaj nuk kanë të drejtë për shtetësi. Gjyqtarët në të gjithë rastet e drejtanishme kanë vendosur kundër administratës së Trump. Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka argumentuar se gjyqtarët individual nuk kanë fuqinë të marrin vendime që vlejnë në nivel vendi. Administrata e presidentit Trump kërkoi nga Gjykata Supreme që plani i presidentit të zbatohet për të gjithë, përveç atyre pak individëve dhe grupeve që kanë ngritur padi. Pas vendimit, presidenti Trump u shpreh se është mirënjohës ndaj gjykatës së lartë. Duke folur nga shtëpia e bardhë, presidenti Trump e quajti vendimin e gjykatës së lartë të mrekullueshëm. Ministri i jashtëm iranian Abbas Araghchi ka deklaruar se Irani nuk ka plan aktualisht të zhvillojë bisedime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Araghchi theksoi se Teherani po vlerëson nëse këto bisedime janë në interes të tij pas zhvillimeve të fundit mes tyre. Ministri i jashtëm i Iranit Abbas Araghchi është shprehur se Teherani aktualisht nuk ka plan të takohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Deklarata e tij erdhi gjatë një interviste në televizionin shtetëror iranian, duke kundërshtuar kështu deklaratën e presidentit amerikan Donald Trump se Washingtoni planifikonte të zhvillonte bisedime me Iranin javën e ardhshme. Ministri i jashtëm iranian tha se Teherani po vlerëson nëse bisedimet me SBA-n ishin në interesin e tij pas 5 raundeve të mëparshme të negociatave që u ndërprend nga Izraeli dhe pasi SBA-ja sulmoi objektet bërthamore të Iranit. Nuk është arritur asnjë marrëveshje për të rifilluar negociatat tani. Po e deklaroj qartë se nuk është bërë asnjë premtim dhe nuk kemi folur fare për rifillimin e negociatave. Por fakti që po shurtojmë mes nesh se çfarë është në interes të popullit iranian është një diskutim tjetër. Deri më tani, nuk ka pasur asnjë marrëveshje, asnjë temë për negociata. SBA-ja dhe Izraeli thanë se sulmet kishin për qëllim frenimin e aftësisë së Iranit për të krijuar armë bërthamore, ndërsa Irani është shprehur se programi i tij bërthamor është paqësor. Araghchi tha se dëmet në vendet bërthamore nuk ishin të vogla, dhe sa autoritetet përkatëse po vlerësonin realitetin e ri të programit bërthamor të Iranit, çfarë do të përcaktonte edhe qëndrimin e ardhshëm diplomatik të tij. Çdo luftë krijon ndryshime në vetvete dhe këto ndryshime do të shfaqen edhe në diplomaci, që tani e tutje. Diplomacia jon do të ndryshojë, theksoi Araghchi. Gjermania do të investojë shuma rekord për ushtrinë dhe infrastrukturën. Kjo u konfirmua këtë javë me buxhetin e parë të qeverisë nën kancelarin Friedrich Merz. Berlini theksoi rolin urdhërrëfyes krahas SBA edhe në miratimin e kuotës 5% për mbrojtje të NATO-s. Jam lidhur tani në Gjermani me Auron Dodi në Deutsche Welle. Auron, të përshëndes. Samiti i NATO-s miratoi të mërkurën rritje në 5% të prodhimit ekonomik vjetor për mbrojtjen. Si u prit ky hap në Gjermani? Përshëndetje. Përsa i përket samitit të NATO-s, kancelari Friedrich Merz e quajti samit historik. Foli për një ditë të paharrueshme, që do të hyjë me siguri në historinë e NATO-s.
Në konferencën e shtypit në Hag, Merz i njohu aftësinë organizative sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Mark Rutte, që vendet e NATO-s u dakorduan për të shpenzuar 5% të produktit të brendshëm bruto për mbrojtjen. Merz i shtoi gjithashtu se mbetet e vërtet se ishte vetëm kjo administratë amerikane, në kombinim me luftën në Ukrainë, që na shtyu të vendosim atë që kemi vendosur sot. Njëkohësisht, vetëm disa orë më parë, para Bundestagut, kancelari gjerman kishte thënë se Gjermania do t'i bëjë forcat e saj të armatosura ushtrinë më të fortë konvencionale në Evropë, siç shpresin me të drejtë partnerët tanë nga ne, duke pasur parasysh madhësinë, aftësitë dhe vendodhjen tonë gjeografike. Gjermania ka bërë një plan të detajuar që objektivin prej 5% për mbrojtjen të arrijë 6 vjet më parë se kërkesa e NATO-s, pra të arrijë që në vitin 2029. Megjithëse afati është deri në vitin 2035. Shpenzimet gjermane për mbrojtjen arrin në rekorde sipas projekt buxhetit për vitin 2025-2026 që paraqiti qeveria gjermane të martën. Për të shifra bëhet fjalë. Kemi të bëjmë me armatimin më të madh pas luftës dytë botërore të Gjermanisë. Shpenzimet ushtarake të Gjermanisë do të rriten nga 62.4 miliard euro këtë vit në 152.8 miliard euro në vitin 2029. Kjo pothuajse do ta trefishojë buxhetin e rregullt ushtarak gjerman të vitit 2024. Synimi që është shpallur që në mars, po konfirmimi erdhi këtë të martë, kur ministri i financave Lars Klingbeil paraqiti planin buxhetor. Plani parashikon që investimet ushtarake bazë të rriten gradualisht, nga 2.4% të produktit të brendshëm bruto në vitin aktual 2025 në 3.5% në vitin 2029. 1.5% të tjera do të shpenzohen për mbrojtjen civile dhe infrastrukturën ushtarake. Njëkohësisht, këtë vit në Gjermani do të krijohen për ushtrinë mbi 10.000 vende të reja pune. Kancelari Merz pranoi në Hag se parat vetëm nuk e zgjidhin punën. Më shumë para në dispozicion, ai sheh vetëm si fillimin e një strategjie tërësisht ndryshuar në politikën e mbrojtjes dhe sigurisë, që ndikon të gjitha fushat: personelin, teknologjinë, numrin e njësive dhe numrat e sistemeve. A gjen mbështetje të gjerë në Gjermani rritja e shpenzimeve për mbrojtjen? Po të gjykosh nga shumicat parlamentare në Bundestag dhe në anketime, mund të thuash po. Investimet shtesë në mbrojtje, politikanët e Gjermani argumentojnë së pari me drojën për një sulm rus në krahun lindor të NATO-s. Ministri Social-Demokrat i Financave, Lars Klingbeil, theksoi se duhet ta pranojmë që Rusia po vazhdon riarmatimin. Ai tha më tej se është detyra jonë si politikan të sigurohemi se mund të vazhdojmë të jetojmë të sigurt në Gjermani. Për ta bërë këtë, duhet kompensojmë prapambetjen e 2 dekadave të fundit. Faktor tjetër pse bëhet riarmatimi i Gjermanisë është një tërheqje e mundshme e Shtetet Bashkuara të Amerikës nga NATO-ja. Kjo megjithëse aktualisht presidenti Trump ka folur për mbështetjet NATO-s. Gjermania synon të mbështet dhe më shumë të vetja. Kancelari Merz deklaroi në prill se Gjermania ka përfituar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si qylaxhesh shumë gjatë në mbrojtje. Njëkohësisht, në Partinë Social-Demokrate Gjermane SPD të ministrit Klingbeil, së fundi disa antarë të njohur i vunë pikpyetje nevojës për rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes. Me një manifest të posaçëm, ata kërkuan përparësi për bisedimet me Rusinë. Dhe si kanë reaguar shtetet e tjera evropiane për konfirmimin me planin buxhetor të planeve të riarmatimit të Gjermanisë, kjo përballë së kaluarës historike me Gjermaninë? Kemi një reagim të enjten të ministrit të jashtëm të Polonisë, Radoslav Sikorski, në një intervistë me disa agjenci perëndimore të lajmeve. Sikorski tha për Gjermaninë se ne jemi aleatë të mirë. Ai shtoi se e kishte theksuar dhe më parë në parlamentin polak në fjalimin e tij vjetor. Për sa kohë që Gjermania është në NATO dhe në Bashkimin Evropian, i friksohet më shumë hezitimit gjerman për riarmatim se sa ushtrisë gjermane. Sikorski shtoi se ende mendoi kështu. Prandaj, ai e sheh pozitivisht dhe fondin e Gjermanisë prej 500 miliard eurosh për sigurinë. Kurse sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Mark Rutte, e quajti sinjal jashtëzakonisht të rëndësishëm deklaratën e ministrit të jashtëm gjerman Johan Vadeful të mesit të majit se Gjermania do të shpenzojë 5% të prodhimit ekonomik vjetor për mbrojtjen. E qartë, dhe si ndikon qëndrimi i Gjermanisë për mbrojtjen në gjithë NATO-n, kancelari Merz foli në Hag për një rol drejtues të Gjermanisë në rritjen e investimeve ushtarake të NATO-s. Dihet se vendet më të vogla ndjekin vendet më të mëdha në shumicën dërmuese të vendimeve që merren në forumet evropiane edhe në NATO.
Gjermania është aleati numër 2 për nga madhësia në NATO. Edhe në samitin e fundit të Hagës, kancelari Merz ishte i dyti që foli pas presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Merzi tha në Hagë se kishte menduar shpesh se si do të kishte përfunduar samiti i NATO-s nëse ai dhe qeveria e tij nuk do ta kishin ndryshuar kushtetutën gjermane për të lejuar vetes më shumë borxhe për mbrojtjen. Kancelari gjerman tha se sot do të kishte dalë ndryshe, pothuajse me siguri në konflikt. Merzi qartësoi se me këtë vendim ne morën dhe një rol të caktuar udhëheqës, të cilën e ndoqën të tjerët me vendimet e tyre për të rritur kontributet dhe shpenzimet. Kujtoi se kancelari Merz e inicioi në 19 mars, së bashku me socialdemokratët dhe të gjelbrit, ndryshimin e kushtetutës së Gjermanisë. Në një takim të NATO-s, në mes të majit, ministri i jashtëm i Gjermanisë, Johan Vadeful, ishte pastaj i pari që tha se Gjermania e mbështet thirrjen e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, se janë të nevojshme 5% të prodhimit ekonomik për mbrojtjen. Mirë, Auron, falenderoj për të gjithë raportimin dhe për informacionet që përcolle. Të përshëndes. Ndryshëm temën e informacioneve, në Klogjer të Konispolit u përkujtua 81 vjetori i masakrës ndaj shqiptarëve të Çamërisë. Personalitetet të shumta kryen homazhe pranë varrezës monumentale. Hatixhe Rakipi nga Arpisa e Çamërisë u bashkua edhe në këtë 27 qershor në monumentin e të rënëve në Klogjer të Konispolit, ku prehen shumë nga të afërmit e saj, edhe 81 vite pas gjenocidit ndaj çamëve, të drejtat e tyre ende mungojnë. Në atë mur atje unë kam 12 veta fëmijë gjallëarësh të babait, gjallëgjan e babaj, gjyshrit tanë, dhe ne kemi ardhur t'i respektojmë. Dhe kemi ardhur edhe për të kërkuar të drejtat tona të mohuara gjithkohën dhe për të kërkuar të drejtat e atyre njerëzve që ne na prehen në për rrugët e botës, që na janë hedhur kockat në për kanalet të këtyre vendeve këtej, dhe ne nuk dim ku të vemi t'i qajmë dhe mblidhemi këtu për t'i kujtuar njerëzit tanë. Ndërsa kujton masakrat e urdhëruara nga Napoleon Serva, 90 vjeçari Fadil Nuriu nga Parathimia, që aktualisht jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tregon se si gjeti strehim për vite të tëra në Shqipëri në familjen Hajdari. Erdhëm në Shqipëri, netëm ke njerëz të këtij miku tim, që ja 10-15 vjet ato u rita se nana më digje dhe ne ngelëm 2 vëllezër jetim. Deputeti më i ri në Parlamentin e Shqipërisë, Ardit Bido, tha se kjo ndodhje e errët në historinë tonë nuk duhet të harrohet. Në përkujtim të gjithë viktimave të genocidit të ushtruar nga forcat rezerviste ndaj shqiptarëve të Çamërisë. Dhe në përkujtim të gjitha të drejtave të pasardhësve të tyre, ne duhet ta kremtojmë jo vetëm 27 qershor, por në mënyrë të vijueshme këtë ndodhi të errët të historisë tonë. Sensibilizimi, përkujtimi, mbajtja gjallë e këtyre të drejtave të pamohueshme të shqiptarëve të Çamërisë është një domosdoshmëri për një shoqëri bashkohore. Ish deputeti Dashamir Tahiri thotë se çështja çame mund të zgjidhet vetëm në mënyrë diplomatike. Është çështje që do një zgjidhje diplomatike. Bisedimi i dy shteteve do të sjellë dhe zgjidhjen e këtij gërçi. Personalitetet të ndryshme bashkohen çdo vit pranë varrezave monumentale në Klogjer të Konispolit për të përkujtuar gjenocidin çam nga forcat e Napoleon Servës. 10 mijëra shqiptarë u masakruan apo u dëbuan nga trojet e tyre gjatë luftës së dytë botërore, duke sjellë edhe konfiskimin e pronave të tyre. Në Lin, në një nga vendbanimet më të vjetra në Europë, arkeologët kanë zbuluar një gardh të madh mbrojtës prej druri që dëshmon strukturat e banimit dhe organizimin e komuniteteve të lashta në këtë zonë. Zbulimi është kryer në kuadër të një projekti të përbashkët mes një grupi studiuesish nga Universiteti i Bernës në Zvicër dhe disa arkeologëve shqiptar. Në një nga vendbanimet më të vjetra në Europë, në Buqez, buz liçenit të Ohrit, ekipi kërkimor i Universitetit të Bernës dhe arkeologët shqiptar po kryejnë ngërmime intensive. Ambasadorja e Zvicrës në Shqipëri, Ruth Huber, teksa ndoqi punimet në terren, vlerësoi kontributin e vazhdueshëm të ekspertëve dhe theksoi se projekti është një nismë shkencore e rëndësishme që hedh dritë mbi historinë e Europës. Për ne si ambasade e Zvicrës në Shqipëri është shumë i rëndësishëm ky bashkëpunim i arkeologëve nga Universiteti i Bernës me arkeologët e Shqipërisë në një projekt që po zhvillohet prej disa vitesh. Për ne është shumë mirë që të shohim këtë lloj bashkëpunimi mes ekspertëve, me trajnime të përbashkëta dhe shkëmbimjorish.
Në Lin shoh se ka një potencial të madh për zhvillimin e turizmit, ndaj jam shumë e lumtur që ndodhem këtu. Arkeologu shqiptar Adriana Anastasi bën të ditur se janë drejt përfundimit të fazës së parë të kërkimeve, ku janë dokumentuar materiale të shumta arkeologjike. Faza e parë mbaron 15 korrik, por jemi në mes të punës, të fazës së parë, jemi shumë të kënaqur për atë që po bëjmë. Kemi në përfundim sondazhin e nënujit të parin, ndërkohë që jemi në përfundim edhe të sondazhit në tokë. Kemi gjetur material të bollshëm arkeologjik, qoftë në nivelin e qeramikës, qoftë të veglave të punës, të kockave, të gurit. Janë marrë analizat për studime më të thelluara në nivel kampionesh. Zbulimi më i spikatur është një gardh i madh mbrojtës prej druri, i ruajtur në ujërat e liçenit, që konfirmon strukturat e banimit dhe organizimin e komuniteteve të lashta në këtë zonë, thot drejtuesi i ekipit zviceran Albert Hafner. Gërmimet kanë mundësuar përsëri rezultate shumë të mira. Mund të konfirmojmë se ky është vend banimi më i vjetër në Europë, me materiale druri dhe organike të konservuara. Është shumë i veçantë sepse gjetjet janë shumë premtuese dhe ne e dim që për 2000 vjet me radhë, pra rreth viteve 6000-4000 para lindjes së Krishtit, këtu kanë jetuar njerëz. Zbulimet në Lin po rrisin interesin ndërkombëtar ndaj trashëgimisë kulturore shqiptare. Kemë bëritu kështu në fund të këtij edicioni informativ. Për të informuar në çdo kohë me lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ju ftoj të vizitoni faqen balkanweb.com, aty mund të ndiqni dhe News 24 në live stream. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.